Haide. Ulei 105 în iardul, eu dau așa, că dacă cum nu ai niște mâini time, mă privată să pun. Caroza de linie sot, de pe pe lemn flasă. Edhe, edhe Roza, gzuar Roza. Suki, gzuar suki, suki. Bjeri qik më shkurt lutem, se të do ham të shirë. Bjeri pak më shkurt, Oroz, bjeri më shkurt, të do ham. Kë ishte Riola. Shkurt, Roz, se do ham. Shkurt, papa, vazhdojmë. Një duar trukitje për Rozën, një duar trukitje. O Roza! Po të them për Blitz, ja, shumë bukur duresh, po ja, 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 ja. Shiko, sa bukur. Është dita e Rozës. Shiko, sot është dita e Rozës, edhe Roza ka ditëlindje. Sa vjeç bën? 23. 23. 23 vjeç Roza sot. Me sa vjet eksperiencë? Edhe 100 Roza. Roza jeta. Hajde zemra.